Gjendja ekonomike një nga arsyet e konflikteve që ato kanë pasur në çift. Pretendohet këtë pasur probleme sa i takon lidheve jashtë martesore, por do preferohet mos i hija kësaj teme. Ajo që mund të them është fakti që kanë qenë me shumë probleme në çift dhe kanë qenë në prag edhe të procedurës së divorcit. Edhe një pyetje. Deri këto momente sa i takon pretendimet. Po, Esmeralda. Jo, do të pyesja në fakt për familjarët, do më thënë ju përmëndët pak motrën e Almës që ka deponuar, po familjarët e tjerë, pra si kanë qënë mardhënja ndoshta edhe me familjen e saj, sepse që një njeri të marë një akt të tjilë, do të thotë se nuk ka gjetur asë mbështetje, asë mirë kuptim nga skush, përfshi dhe familjarët e saj. Atëherë, Esmeralda, më lejoni të shtoj edhe një detaj, kur në dëshminë e ti në polici, Erdgjysa Errazi ka thënë që bashkëshorët e ti ka pasur probleme të rënduara psikologjike dhe probleme të shëndetit mendor, të cilat mund të kenë quar në drejtim edhe të këti akti makabër, që nuk ka asë një dhej justifikimit, fakt që farë do dhej arsyet që të ketë pasur. Jo, sigurisht, sepse baba edhe në qësa jo ka qënë sëmur, a i duhet të kujdesej për fëmijët e ti, a që më te për t'ja linte një nënë që, si pas ti, pas ka qënë dhe sëmur, se fëmijët janë dhe të ti. Pa tjetër, por të paktën si pas asoj që farë kemi mundur që të mësojmë nga Spitali Rinaldi Shkodrës apo nga njësitë e tjera ambulative në qytetin e Shkodrës, nuk ka pasur asë një kartel apo të ketë pasur ndo një recet të cilët e dhe nga mjeku specialist për këtë rast, në rast se do të kishtë pasur probleme të shëndetit mendor, probleme psikologjike, probleme të tjela. Pra në asë një moment nuk është registruar diçka tjilë që Alma Arrazi të vuante nga probleme të tjela. Ka pretendime që vizitat kjo a fundit i ka kryer jashtë shtetit në Itali, ku jetojnë dhe prindërit e saj, por kjo mbetet një enigmë derisa të zbardhet e plot çështja nga policia. Në fakt se e takon asaj që më pyet e pak më parë dhe të mardhënjës që ka pasur me familjen, në Shkodër nuk banon asë një nga familjarët e saj, pasi ajo nuk është nga Shkodër, është nga Lezhë, dhe baba e saj të paktën me informacionin që kam jeton në Itali, nuk jeton në Shqipëri, ndërsa motra e saj jeton në qytetin e Durrësit dhe ajo ka qenë e vetme.